Ne diskutojmë se çfarë ka ndodhur përgjatë kësaj jave, që ka qenë jo pak e ngarkuar me zhvillime politike, me Indrit Marakun, producent politikës në A2 CNN, ndajmë sot një bisedë. Mirë se vjen, Indrit. Përshëndetje. Beleri, Meta, Basha, opozita në protest, mbyllet interesante kjo javë. Megjithatë, për të ndalur pak tek protesta e opozitës e dyta brenda javës, apo mbaroi, më informojnë edhe për sot, pra përsëri e njëta protestë, 1 orë 30 minuta që ndresh, çfarë profitojnë demokratët, sepse sot nisi punën, nuk konstitua komisioni i posaçëm antikorrupsion, një ditë më parë socialistët bojkotuan komisionin e timor për konvencionet në shëndetësi, pra është ajo që ne kemi diskutuar vazhdimisht për gjatë javëve të fundit që duket si po kërkon të ketë zë, por të paktën në institucione ka të pamundur. Me protestë çfarë po siguron? Unë kam përshtypjen që opozita me protestën para bashkisë po mundohet të mbajë presionin lart sa i përket çështjes zotit Veliaj, të ardhmes së tij, jo vetëm politike, por edhe gjyqësore, por kam përshtypjen se më tepër se ajo gjyqësore, në këtë sens opozita është e fokusuar te ardhmja e tij politike. Zoti Veliaj nga shumë kush është cilësuar si trashëgimtar i Ramës në drejtimin e Partisë Socialiste. Ai ndodhet në mandatin e fundit në krye të Bashkisë Tiranës dhe më pas në momentin do të mbaroj ky mandat, mbetet pyetja çfarë do bëj Veliaj. Është një pyetje që e kemi pasur prej shumë vitesh në politikë, a do të marrë ai drejtimin e Partisë Socialiste, a është ai njeriu më pas që mund drejtoj vendin si kryeministër. Dhe në këtë sens opozita po mundohet me protestat e veta para bashkisë të mbajë presionin lart, duke goditur politikisht zotin Veliaj, duke fijuar me denoncime dhe duke mbajtur atë, le të themi, plagën e hapur, duke mos lejuar që politikisht e ardhmja e tij të ndreqet. Nëse do të shikojmë si një plag pas goditjeve që ka marrë me çështjet e ndryshme në senatorin e Tiranës dhe çështjet 5D. Pastaj se sa ja del është çështje tjetër. Ka 12 javë, skenari është i njëjti se ne e kemi përmendur, pra nuk po shohim asgjë të re. Nuk mendoj se po tentohet diçka e re, por thash po synimi është që thjesht të mbahet presioni lart dhe nëse politikisht apo nëse nga gjyqësori do të kemi një lëvizje ndaj zotit Veliaj, në momentin që dhe politikisht do të jetë presioni i lart, ndoshta shpresa është që për shembull zoti Rama do të detyrohet të marrë një vendim politik ndaj zotit Veliaj, për shembull duke larguar nga Bashkia e Tiranës, apo duke, le të themi, hequr dorë nga trashëgimtari i tij politik brenda Partisë Socialiste. Kështu që në këtë sens nuk po punohet për të sotmen, besoj nga ana e opozitës, po punohet me një synim pak më afatgjatë që thash ka të bëjë me të ardhmen politike të Veliajt. Sigurisht mbetet edhe aspekti ligjor, por çfarë ka në dorë opozita, përveç faktit që të mbajë dhe presionin përmes denoncimeve, presionin ndaj SPAK-ut, ka në dorë të mbajë dhe lart dhe presionin politik referuar pjesës tjetër që është mazhoranca Zotit Rama. Nëse disa zëra kritike dhe brenda Partisë Demokratike, qoftë në grupimin e Bashës apo edhe brenda Berishës, se kanë rikthyer her pas here vëmendjen edhe tek Gazment Bardhi dhe një pjesë e deputetëve që e mbështesin se pse nuk shkon poshtë balkonit të zotit Berisha, ndërkohë që në protesta vazhdimisht e kemi parë në javët e fundit. Tani si duhet ta lexojmë, meqense gjithë këtë javë ne kemi diskutuar për vulën, për logon, Berisha e mori, dje e la këtë pjesë, por nisi të mendoj edhe për zgjedhjet, foli për prekjen e votës edhe një herë. Çfarë do të duhet të kemi parasysh në javët që do të vinë, se nga ana ligjore besoj është një çështje e kopësitur, do të shohim nëse do të ketë një vendimarrje sot edhe nga ana e zotit Basha, do të bëjë rekurs në gjykatën e lartë apo jo, por për jashtuar Bashën. Ata që janë tashmë me Berishën, çfarë do të bëjnë në mendimin tënd? Unë kam përshtypjen që ata që kishin me merak të madh ta shikonin zotin Bardhi poshtë balkonit të Salij Berishës e panë, por vajtja mars. Po, por vajtja një herë, dy herë, tre më shumë, apo dhe për ditë nëse do, çfarë të shton politikisht? Ne të gjithë e dim që në qëndrime Gazment Bardhi nuk është 100% dakord me Salij Berishën, sidomos sa i përket drejtësisë, sidomos sa i përket SPAK-ut. Ai e ka distancuar veten në këtë sens në sulmet që Berisha i lëshon drejtësisë, në sulmin që i lëshon kreut të SPAK-ut. Në këtë sens Gazment Bardhi është treguar më kujdesshëm, është treguar më i tërhequr dhe ka bërë qartë që në këtë aspekt mendon ndryshe nga Berisha. Kështu që vajti apo nuk vajti poshtë balkonit të Salij Berishës, çfarë mendon Gazment Bardhi për arrestin e shtëpisë Salij Berishës, e ka shprehur publikisht, është qëndrim i qartë, nuk është dakord dhe nuk pajtohet, e quajnë pa drejt masën. Kështu që vajti apo nuk vajti poshtë balkonit të Berishës, ka përshtypjen që nuk na sjell një ndryshim të jashtëzakonshëm, më duket si më tepër një
lloj fetishizmi i një grupimeve të caktuara brenda Partisë Demokratike për ta parë apo jo një person poshtë balkonit të Berishës. Për sa kohë që Gazmend Bardhin e të gjithë dim është mes një grupi mjaft të ngushtë personash që të cilët konsultohen mes njëri tjetrit dhe konsultohen dhe mes Ali Berishën sa i përket vendimeve që do të merren në të ardhmen. Por ka patur edhe nga ata që mendojnë se një nga arsyet që vuraj rikthyer i themelimet apo Berishës është pikërisht fakti që Gazmend Bardhi dhe disa prej të tjerëve ju bashkuan në rithemelimit. E she? Po sigurisht që ishte një shenjë që tregonte një forcë të grupit, ne me kalimin e vulës së Berisha pam që dhe të tjera lëvizje erdhën dhe mund të ketë edhe në vijim, kështu që unë nuk mendoj se Sali Berisha mori vulën dhe drejtimin e partisë zyrtarisht, Partisë Demokratike, vetëm fal Gazmend Bardhit, por sigurisht që në morinë e elementeve që sollën në këtë drejtim, mund ta konsiderojmë dhe këtë një nga ato elementet që ndihmojnë në farë mënyre, pse, sepse tregon masivitetin, tregon se ku qëndrojnë demokratët dhe kur edhe një njerëz si Gazmend Bardhi dhe deputet që ishin pranë tij e pranuan realitetin, pranuan që i pëlqen apo jo, mos e tharrojmë që ka shprehur mjaft akuza dhe kritika ndaj Berishës zoti Bardhi, por dhe ai u detyrua ta pranonte realitetin që ai është njeriu që pjesa më e madhe e demokratëve mbështesin dhe njohin si lider të Partisë Demokratike. Kur Gazmend Bardhi kujtohet që pyetej nëse e njihte Sali Berishën si kryetar të PD-s, përgjigjja ishte njoh vullnetin e demokratëve, në sensin që nuk do doja të ishte ai, por për sa kohë pjesa më e madhe e demokratëve duan, unë njoh realitetin politik dhe në këtë sens besoj që dhe pjesa tjetër e vendimeve dhe zhvillimeve që erdhën ishte një njohje e këtij realiteti politik që na pëlqen apo jo, i pëlqen apo nuk i pëlqen dikujt tjetër, Sali Berisha është njeriu që pjesa dërmuese e demokratëve duan të kenë të paktën për momentin në drejtimin e tyre dhe është njeriu që ata njohin si liderin e vet. Sa mund zgjas kjo, nuk është në dorën tonë, ne mund bëjmë hamendësime sa duam, është në dorën e demokratëve. Kur ata të shprehin gatishmërinë për të pasur një tjetër lider në të ardhmen ndoshta, do të shikojmë se kur apo a mund të ndodhë një gjë të tillë. Por për momentin ne fotografojmë një realitet dhe kam përshtypjen që këtë ka bërë dhe zoti Bardhi ka njohur një realitet. I sheh të qartë në këtë moment? Se çfarë do bëjmë pra? Kemi kampionatin Europian para, kemi pushimet e verës, por shtatori e tutje. Pra, kam mjaftuar shumë kohë, 2 muaj e gjysmë për të riorganizuar dhe për të menduar çfarë fushate do të bëjnë, me kë do të shkojnë kandidatë për kryeministër? E këtë janë për pjesën e Bardhit? Për pjesën e Partisë Demokratike, se për Bashën duhet ndalen pas pak. Jo, unë kam shumë që pjesa Bardhi, Berisha, më duken tashmë mjaftë qartë, unë thashë se Bardhi është pjesë e një grupit të ngushtë pune, që praktikisht gjithmonë në konsultim dhe me Berishën, por merë vendime dhe po merë, le themi, po analizon taktikisht situatat të saj përket Partisë Demokratike dhe zhvillimeve të ditës në këtë grup. Për shembull është zoti Flamur Noka, në këtë grup është zonja Albana Vokshi, që janë që të dy njerëz të besuar të Sali Berishës, është dhe Gazmend Bardhi, që mund ta konsiderojmë si jo ndër më të besuarit e Berishës, por si ata njerëz që pavarësisht mendimit të ndryshme, fraksioneve të ndryshme që mund të ketë brenda Partisë Demokratike, ka peshën dhe rolin e vet. Është ai portreti që ndërkombëtarët preferojnë ta kenë si interlokutor me këtë grupin më të madh parlamentar që ka opozita. Dhe sigurisht në këtë grup për shembull është dhe Ebie Sali Berishës. Thuhet apo nuk thuhet publikisht është çështje tjetër, pranohet apo jo është çështje tjetër, por ne e dimë që ka një grup në krye të Partisë Demokratike, që janë këta emrat që të thash, që praktikisht në konsultim me Berishën marrin vendimet dhe lëvizjet, analizojnë dhe vendosin se çfarë do të bëjnë për situatat caktuara që politika e ditës apo dhe ajo mafa gjatë sjell, le të themi, në tryezë diskutimi. Dakord, me këtë pjesë e kemi të qartë se çfarë bëjnë, qoftë në komisionet hetimore apo edhe në pas pak do të kemi Fiorella Beleshi në lidhje me komisionin antikorrupsion se çfarë ndodhi ditën e sotme. Se çfarë mbetet e paqartë mes atyre që Anesi Bereme na ka zbuluar katër alternativa që do të diskutojë Partia Demokratike e Bashës sot apo Lulzim Basha në kolegjin e kryetarëve apo edhe në mbledhjen e grupit parlamentar. Parti e re, fraksion pranë Partisë Demokratike, vijimi i aksionit dhe rekurs ose të pranohet situata dhe çdo kush të ketë një vendimarrje personale. Tani tek vendimarrja personale kam përshtypjen që ka nisur të diskutohet ideja që disa prej bashës. Jo, ka nisur të ndodhë, jo vetëm të diskutohet, sepse disa nga njerëzit po largohen. Kështu që këto kemi deputetë që e kanë shprehur. Po largohen për
t'ju bashkuar Berishës? Po pikërisht, në momentin kur një deputet që deri sot thonte unë jam deputeti i Partisë Demokratike dhe qëndronte pranë Ulzim Bashës dhe tani thotë që unë do vijoj të jem deputeti i Partisë Demokratike, në momentin që Partia Demokratike kalon qartësisht në krahun e Berishës, është në mënyrë thjesht indirekte pa përmendur emrin e Sali Berishës për të thënë që unë po bëhem me këtë grupimin tjetër tashmë që dhe zyrtarisht vula dhe drejtimi logo si duash emri i partisë kaloi këtu dhe unë po ndjek lëvizjen që bëri vula dhe emri dhe po kaloi te Sali Berisha. Po ajo non grata ndaj Sali Berishës pastaj apo këtu pastaj varet me moralin e gjithë secili për këtyre deputetëve, por thash gjendet një justifikim për të thënë që unë respektoj vendimin e gjykatës, isha deputeti i Partisë Demokratike, mbetem deputeti i Partisë Demokratike, ndryshoi emri lëvizja. Por nuk jam dakord për 1 2 3 4 Partia Demokratike e rithemelimit, nëse do vijojmë ta përdorim ende këtë termin, e ka të sankcionuar në statut, le të themi, fraksionet mendimin ndryshe. Në të sens, ndoshta janë dhe më të, nëse do të vijojnë të kenë një mendim ndryshe, do janë të legjitimuar ta shprehin dhe nuk besoj se do të jetë ky një pengesë zyrtare. Berisha i ka dhënë sinjalet që mirëpret nga njerëzit e Bashës, të gjithë përveç dy emrave, Ulzim Bashën ve dhe Nkelejt Alibeajin. Pjesa tjetër nuk besoj se do ketë le të themi pengesa apo probleme për tu përthithur në atë që dhe zyrtarisht tashmë konsiderohet si Partia Demokratike. Ne kemi quajtur si Partia Demokratike e Rithemelimit, tani quhet vetëm Partia Demokratike. Alternativat, i përmendëm 4 dhe vetësuam vetëm një prej tyre. Tani, që në nisje, a duhet kishte Basha një plan B për atë se çfarë do të ndodhte këtë javë pra? E morëm ne vulën. Çfarë bëjmë? E merr Berisha vulën, çfarë bëjmë ne? Sigurisht që duhet ta kishte dhe lideri në të tilla situata shfaqet nuk pret të ndodhin gjërat, por le të themi u paraprin situatave. Zoti Basha fatkesisht tregoi me mbledhjet që bëri mbas vendimit, mbledhje me organet drejtuese të strukturave të veta, por kur në të cilat ne mësuam se ai vet nuk ka paraqitur opsione, ai thjesht u ka përcjell zhvillimet, a thua se këta ishin njerëz që nuk kishin parë televizor, nuk kishin telefona që të shikonin se çfarë ka ndodhur gjatë ditës, dhe Basha po u jepte lajmin dhe në ndërkohë vetë nuk kishte asnjë opsion, thjesht dëgjonte. Kështu që në këtë sens fatkesisht tregon një papikuri politike, sepse thash një lider në situata të tilla duhet marr vendime të vështira. Një prej këtyre vendimeve, ne ti e përmendë, është për shembull vijimi i rekurseve ligjore, por dhe vetë njerëzit që e kanë mbrojtur deri në këtë moment në dyert e gjykatave nuk ja kanë këshilluar diçka të tillë. Hapësirat ligjore në këtë sens mbeten mjaft të ngushta, do të marrin njerëzit unë shumë kohë dhe nuk do të përfitojnë asgjë. Rreziku i madh është se mos përfitojnë asgjë. Kështu që dhe ata që deri në këtë moment i kanë qëndruar ligjërisht në krah në betejat ligjore nuk ja kanë këshilluar më vijimin e kësaj rruge. Mbetet opsioni tjetër që tham krijimi një partie të re politike dhe kjo duket si opsioni më i mundshëm nëse do të pranohet realiteti. Por që ta bësh një gjë të tillë, ne kemi shumë parti politike, ndonse jemi një vend me pak popullsi, dhe rreziku më i madh i Bashës është që të kthehet në një nga shumë partitë politike pa një peshë reale specifike, një parti me një emër të përveçëm, siç është ai i kryetarit, dhe kjo kam përshtypjen që nëse Basha dhe mendoj se ai është i ndërgjeshëm për këtë rrezik dhe ndoshta edhe prandaj po heziton që ta marrë një hap të tillë. Mbetet dhe një opsion tjetër që mund të bashkohet me forcat të tjera politike, a mund në formën e shkrirjes ndoshta të strukturave, është përmendur për shembull zoti Dashamir Shehi, nuk e di sa të gatshëm do të ishin ata që ta mirëprisnin njerëz e Bashës, por dhe vetë Bashën, sepse sigurisht Basha është një nga ato personazhe që nëse do të shkonte të shkrihej me njerëz të tij në një forcë, në një subjekt tjetër politik, do të donte një rol protagonizmi. Kështu që nuk e di sa i gatshëm do të ishte dikush të spostojë për të liruar vendin Ulzim Bashës. Por mendoj që opsioni më i mundshëm për të është krijimi i një subjekti të ri politik me rrezikun e madh që në zgjedhje, sidomos në momentin që nuk ka as vulën, as emrin, as logon e Partisë Demokratike, të matet le të themi forca e tij reale dhe këtu kam shpresë që zoti Basha do duhet të përballet me një tjetër shkënjim elektoral, por
leti mbajmë opsionet e hapura, le të themi, sepse nuk i dihet asnjëherë, ndoshta një emër i ri mund të sjellë edhe një jetë të re politike për Luizin Bashën. Dakor. Më lejo të zhvendosem shkurtimisht tek Fiorella Beleshi në kryesinë e kuvendit, atë ku sot u mblodhi dhe për herë të parë dhe u konstitua komisioni i posaçëm antikorrupsion. E kam Fiorelën. Fiorella, çfarë ndodhi në ato pak minuta sa komisioni vijoi pa praninë e opozitës, sepse ftesa e zotit Xhafaj që do të jetë edhe drejtuesi kryesuesi i këtij komisioni derën e lat hapur për opozitën, apo jo, duke thënë se do të jetë një proces apo një komision gjithëpërfshirës. Deri tani majoranca nuk e ka bindur opozitën që të bëhet pjesë, edhe nga ana tjetër vetë demokratët nuk kanë ende një vendim grupi nëse do të jenë të pranishëm apo jo, kur themi që shumica prej tyre në parlament nuk votuan kundër ngritjes së këtij komisioni apo përbërjes, por nuk morën pjesë në votim, pavarësisht se ishin 6 deputetë opozitës, të cilët me forcën e kartonit e kundërshtuan ngritjen e këtij komisioni, ndërkohë shumica prej tyre jo. Ajo se çfarë bën socialistët ditën e sotme, vijuan edhe objektivin e tyre për ta ngritur këtë komision për një pun 10 mujore, ku kryetari është arkitekti i reformës në drejtësi Fatmir Xhafa, i cili do të drejtoj punën e këtij komisioni në tre shtylla sipas rezolutës: mirëqeverisja, antikorrupsioni dhe sundimi i ligjit. Janë këto tre, ku duhet të themi si objektiv apo si qëllim kanë për ndërhyrjen e të gjithë institucionet e pavarura, agjencitë ligjzbatuese apo të gjitha institucionet e reja, dhe sipas burimeve, nëse do të ketë kërkesë nga drejtësia, atëherë mund të ndërhyjet edhe në drejtësi, por të paktën deri më tani sipas majorancës nuk do të ketë apo nuk ka një objektiv për të prekur drejtësinë, pavarësisht se në nonpaperin e shkëmbyer mes qeverisë, majorancës qeverisëse dhe ndërkombëtarëve, shkruhet si e zeza mbi të bardhë se ka probleme drejtësia dhe duhet ndërhyrje, por deputetët, paktën Partia Socialiste, do t'ia lënë në dorë të vetë drejtuesve të institucioneve të drejtësisë, nëse do të kërkojnë ndryshime, atëherë vetë majoranca do t'ia bëjë të mundur apo edhe opozitën në këtë komision. Mbetet për të parë nëse do të jetë punë një komisioni i cili kërkon vetëm dhe do të përfundojë brenda arkut të 10 muajve apo do të shtyhet për tetë zgjedhjeve të 2005-s, gjithmonë nëse do të ketë dakordsi. Edhe sot në mbledhjen e parë dhe konstituimin e këtij komisioni, zoti Xhafaj tha që është i keqardhur që nuk e shikon opozitën në këtë komision, por për të ishte një deja vu për reformën e drejtësisë, kur ai tha që as në konstituimin e komisionit të reformës së drejtësisë ata nuk ishin të pranishëm, por do të ata reflektuan dhe shpresoj që të reflektojnë, pasi ishte domosdoshëm. Dhe duhet të themi që edhe ndërkombëtarët kanë, një nga kërkesat e tyre është që të jenë pjesë edhe opozita në këtë komision për të bërë ndryshimet e nevojshme. Duhet të themi që përveç së punës së deputetëve, të cilat do të jenë halka e fundit e këtij procesi, ku do të merret për sa i përket edhe ndryshimeve ligjore që do të cilat do të bëhen, punën më të madhe do ta bëjë stafi teknik dhe ekspertët, të cilat do të jenë nga të gjitha institucionet e pavarura apo agjencive të tjera, të cilat do të vinë në kuvend për të bërë edhe si analizën, por gjithashtu edhe propozimet përveç atyre që do vinë nga vetë institucionet. Por për më shumë ju ftoj që ndiqni edhe fjalën e zotit Xhafaj në mbledhjen e parë të komisionit të posaçëm antikorrupsion të propozuar nga Partia Socialiste. Personalisht, edhe në emër të kolegëve, dua ta shpreh këtë, kam bindjen se do të jetë një proces gjithëpërfshirës në rrafshin politik, institucional dhe social. Në këtë kontekst, roli i opozitës është tejet i rëndësishëm. Pjesëmarrja e saj në këtë proces është me nësi për qëllimet që do të adresoj kjo reformë. Jam i keqardhur nga fakti që opozita nuk ishtë përgjigjur pozitivisht sa i ftese për bashkëpunim, këti detyrimi të përbashkët, si për ne, si për ta, për pjesëmarrje dhe angazhim në këtë komision, që buron nga kushtetuta, nga rezoluta, nga rregulloria dhe vendimet e këti kuvëndi pjesës cilës i jemi bashkërisht. Kjo sepse ky komision do të synoj të adresoj çështje me rëndësi etike për qytetarët, për të ardhmen e vendit, çështje që shkojnë përtej interesit të partive tona, pasi i shërbejnë forcimit dhe modernizimit të shtetit të ardhmes së vendit tonë. Për fat keq, edhe për shkak të përvojës së gjatë në kuvend, kjo situatë e sotme më sjell në kujtes një situatë të ngjashme, kur
filloi veprimin në 2014-ën Komisioni i Posaçëm për Reformën në Drejtësi. Opozita edhe atëhere, në 2014-ën, megjithse e kishte votuar ngritjen e atij komisioni, nuk mori pjesë në mbledhjen e parë për konstituimin e Komisionit Posaçëm për Reformën në Drejtësi dhe në disa mbledhje në vazhdim. Reflektuan me vones dhe u përfshin më pas në komision. Koha tregoi që kolegët tanë të opozitës gabuan atëherë dhe kjo i kushtoi shumë politikisht dhe elektoralisht. Shpresoj shumë që kjo histori të mos përsëritet dhe shumë shpejt ta kemi opozitën midis nesh. Dhe Fiorella, ndalur tek afati dhe koha, sa do ta pres majoranca apo edhe vetë zoti Xhafa, opozitën kanë të një sinjal? Jo, nuk ka për momentin sinjal, por janë optimistë që opozita do të vijë, edhe duke par faktin që ata nuk e kanë kundështuar me votën në parlament, por dhe për shkak se duhet themi SBA dhe Bashkimi Evropian nuk e kanë kundështuar këtë projekt të mazhërancës, duke i dhënë dritë jeshile, por duke vendosur disa kufizime, siç është ajo reforma në drejtësi. Dhe për këtë arsye, edhe në diskutimet apo në kontaktet me deputet të opozitës, të cilët duhet të jenë pjesë e këtij komisioni sipas propozimit nga ana e majorancës do të jenë kryetaret apo nuk kryetaret e komisioneve, nuk janë shprehur kundër, por nuk ka një vendim grupi, pavarësisht se sipas burimeve ka takime duhet jo informale mes edhe nga kryetaria e kuvendit, por gjithashtu edhe nga kreu i grupit parlamentar me eksponentë të Partisë Demokratike për të bindur ata dhe për të ardhur në komision. Opozita ka qenë e vetëm ka një ije dyshimi për sa i përket objektivit të këtij komisioni, çfarë kërkojnë dhe çfarë duan të ndryshojnë që mos bien pre në kursin politik, si që shuajnë ata, të mazhorancës e vetëm pak muaj për para zgjedhjeve parlamentare. Nëse do të kenë një dakordsi, nëse do bien dakord që produkti të jetë pas zgjedhjeve parlamentare të 2025, mund të jetë një nga skenarët e cilet, ose një nga kushtet e cilet opozita mund t'i vendos mazhorancës për të ardhur në komision, po kjo mbetet për të parë si do shkojnë këto diskutime dhe në fund kur të marrin dhe një vendim grupi, duke parë që nuk janë vetëm në lojë politika vendase, por është e përfshirë dhe ajo ndërkombëtare, pasi ekspertët të cilët do të punojnë për këtë komision apo për ndryshimet në të gjithë legjislacionin apo analizën do të jenë si ekspertë shqiptar, gjithashtu edhe ekspertë të huaj. Faleminderit Fiorella për detajet dhe mbetemi tek puna e këtij komisioni. I ndrit zoti Xhafa e krahasoi me po të njëjtin komision që vetë drejtonte në 2016-ën dhe në po ditën e konstituimit përsëri opozita nuk shkoi. Bëhet fjalë për komisionin e reformës në drejtësi. Si e sheh krahasimin? Krahasimi i zotit Xhafaj kam përshtypjen që nuk qëndron për dy arsye. Një është aspekti numerik. Komisioni i atëhershëm kishte një lloj le të themi barazie kur palët me njëra tjetrën ishin në një nivel më të barabartë edhe në numra. Ndërkohë që në një komision si ky që kemi aktualisht dhe që u konstitua sot, praktikisht mazhoranca ka forcën e kartonit dhe në këtë sens krahasimi nuk qëndron. Krahasimi aspekti tjetër pse bie dhe mendoj nuk bind krahasimi i zotit Xhafaj ka të bëj me emrat e përveçëm të këtij komisioni. Ndonëse praktikisht me formulën që u përdor në rastin e komisionit të sotëm, opozita në një farë mënyre u emërua. Pse? Sepse u vendosën kryetar dhe përbërja u vendosën në bazë të funksioneve të deputetëve të ndryshëm, kryetar dhe nën kryetar të disa komisioneve, si Komisioni Ligjeve, Komisioni Medias, Komisioni Integrimit, dhe në këtë sens praktikisht opozita nuk ka pasur mundësinë të vendosë në përbërje të këtij komisioni emrat e juristëve të vetë që mendojnë se mund ta përfaqësojnë apo mund të mbrojnë më mirë interesat e opozitës, interesat e qytetarëve. Mazhoranca në këtë aspekt nuk e respektoi komisionin, sepse në bazë të formulës me cilës u ngrit komisionit, zoti Xhafaj nuk duhet ishte fare aty, ai nuk duhet ishte as antar dhe as kryetar i komisionit, sepse nuk është as kryetar apo nën kryetar i ndonjë prej komisioneve që përbëjnë, le të themi, këtë super komision. Por në këtë rast, mazhoranca e injoroi vendimin e vetë dhe vendosi në krye zotin Xhafaj. Nëse do të ishte luaj alet, paktën duhet i jepte të njëjtën mundësi dhe opozitës të caktonte dhe ajo si nën kryetar të komisionit një njerëz tek i cili ka besim. Në 2016-ën kishte një, le të themi, zoti Xhafaj drejtonte
punimet e Komisionit të Reformës në Drejtësi nga majoranca, por nga opozita kishte fillimisht Eduard Halimin, që ishte një jurist me mjaft eksperiencë, dhe më pas njerëz të tjerë si për shembull Oert Bylykbashi, që kanë ndjekur për opozitën reforma të ndryshme. Në këtë sens, opozitës nuk i është dhënë, të paktën deri në këto momente, mundësia që të prezantohet me dhe të paraqitet në komision me një njerëz që le të themi ka pasur besimin e opozitës prej shumë vitesh. Zonja Çupi, me gjithë respektin e mundshëm, nuk e ka eksperiencën e zotit Bylykbashi në hartimin apo prekjen e reformave të ndryshme, kodeve të ndryshme, dhe vetë për eksperiencën e viteve punës dhe përfshirje në raste të ngjashme, zoti Bylykbashi po e marr si shembull, se mund të jetë dikush tjetër ndoshta nga radha të opozitës. Po zoti Bylykbashi për shkakun ka shumë më tepër eksperiencë se zonja Dhurata Çupi, që është aty në komision, paktën emri, është vënë në komision si nën kryetare e komisionit të ligjeve. Nëse majoranca vërtet do të donte, meqenëse do të zgjafa sot i bëri thirrje, që opozita të bëjë pjesë e këtij superkomisionit, do duhej të paktën minimalisht të jap opozitës mundësinë që një nën kryetar të komisionit ta zgjedh ekstra përveç formulës mbi të cilën është bazuar ngritja e superkomisionit, meqenëse dhe vetë majoranca e injoroi në një farë mënyrë këtë formulë sa i përket postit të kryetarit. Të paktën nga kjo mund të niste një lloj përpjekje për të krijuar besim dhe të opozita që ta tërheqësh më pas opozitën për të bërë pjesë të superkomisionit. Do të shohim nëse do të thyet opozita apo jo dhe me çfarë kushtesh përballë majorancës për të bërë pjesë. Megjithatë, të ndalem pak edhe tek një çështje që dukshëm prej javësh nuk e kishim diskutuar më, megjithatë u rikthye. Shpërthen dhe ky ka qenë lajmi një ditë më parë, Ilir Meta ndaj SPAK. Pantallonat nuk mi heqin dot dhe dukshëm mund të themi që nuk kam më as dashuri dhe as shqetësi. Dashuri ka kohë që nuk ka, por nga zhvillimet e fundit në vumë re që dhe qetësia zotin Meta e ka lënë, nga sa vumë re në daljen e tij sidomos nga SPAK, binte në sy një lloj tensioni, jo vetëm në fjalë, por edhe në veprimet e zotit Meta, saqë u duke habitshme se si një nga njerëzit e tij, stafi i tij, u detyrua që Ilir Metën, ish presidenti i Republikës, ish kryeministri, ish kryetari i Parlamentit, ta largonte nga kamerat dhe nga mikrofonet duke tërhequr nga krahët dhe duke tërhequr nga duart, nëse e ke vënë re Denisa atë skenën përballë dyerve të SPAK, kur Meta doli. Ishte mjaft e rëndë si pamje ta shikojë një ish president i Republikës, një ish kryetar i Parlamentit, që tërhiqej prej krahësh nga stafi i tij vetëm për t'u larguar nga kamera, sepse po rrezikonte të thonte gjëra që do të dëmtonin më shumë pozitat e tij dhe imazhin e tij në publik. Gjë që nuk nguroi të bëj pastaj nga selia e partisë. Dhe kam përshtypjen se më pas Meta doli nga selia e partisë në konferencë për shtyp, kur rëndoi në një farë mënyrë, ndoshta i tha jo, por rëndoi pozitat e zonjës Kryemadhi, sepse vetë Meta tregoi që është pyetur për çështje të pasurisë të çiftit të Meta Kryemadhi, por në një farë mënyrë ai lauduar duke thënë që unë jam marrë me çështje politike, për çështjet e pronave dhe të pasurisë, llogaritë e të tjera, i ka mbajtur Monika në mirëbesim me noter dhe avokat, tha ai, dhe kjo ishte vetëm element mbrojtës ndaj bashkëshortes së tij, por u duk sikur le të themi e shkarkoi të gjithë përgjegjësinë tek bashkëshortja. Por vetë deklaratat e zot Meta në konferencën për shtyp të ditës së djeshme treguan hapur që le të themi në fokusi i bisedës dhe orëve që ai kaloi në prokurinë e posaçme dhe të pyetjeve të prokurorëve ka qenë pikërisht pasuria e çiftit Meta Kryemadhi, dhe me sa duket këtu po shkon dhe vetë hetimi i prokurorëve të posaçëm se si do të vijojë kjo më pas, mbetet një aspekt tjetër. Por nëse zonja Kryemadhi ishte shumë e përmbajtur kur tha që unë dahem nga deklaratat e Ilir Metës sa i përket sulmeve në SPAK, Meta më pas ishte i papërmbajtshëm. Dhe këtu është një aspekt që kthehet në një dramë që nuk është më politike, është familjare, dhe në mbledhjen e Këshillit Drejtues Kombëtar ditën e djeshme në mbrëmje, zoti Meta habiti me një fjali të tij, ai mbasi bëri disa denoncime ndaj SPAK-ut, lëshoi një fjali që ishte mjaft e rëndë. Se nuk di mas si të referohemi? Duke përdorur një fjalë që ta heqim derin, ta heqim peshën edhe të dëgjojmë kronikën. Më mirë ta dëgjojmë nga zoti Meta, okay, edhe komentojmë bashkë. Do na lecion të dhënë. Meta në SPAK dia.
Nish presidenti i Republikës Ilir Meta ishte në prokurorinë e posaçme SPAK duke shënuar herën e tretë që paraqitej si deklarues në këtë institucion, e ndërsa prej disa javësh kishte ndalur sulmet verbale publike ndaj SPAK në pragun e institucionit, ai riktheu etiketimet fyese ndaj titullarit Altin Dumani. Ai një Dumani kush është? Është Altin Dumani, është. Dumani është ai që zbuzon trapi, që është me Gonigal. Për cilën dosje jeni sot në zotin? Është ai që zbuzon për më njëherë emrin e Tiranës. As për çështjen e Sali Berishës, që këtë un po shkoj te Dumdumani. Brenda godinës ku shkoi i veshur sportiv, presidenti i Partisë së Lirisë dha shpjegime për llogaritë e hetimit pasuror që po zhvillohet ndaj tij dhe bashkëshortes Monika Kryemadhi. Filtrimi i pasurisë së bashkëshortëve është pjesë e së njëjtës dosje hetimore me lobimin 700.000 euro të Lëvizjes Socialiste për Integrim në SBA, si edhe kallëzimet për shpenzime të pajustifikuara për ndërhyrje estetike në një klinikë jashtë vendit. Pasi qëndroi për gati 3 orë 20 minuta para prokurorëve të prokurorisë posaçme, Ilir Meta u shpa. Dakor, ishte në një tjetër komunikim të zotit Meta në fakt në orët e mbrëmjes apo jo, jo me Këshillin Drejtues apo jo? Ka qenë pasdite komunikimi me Këshillin Drejtues ku zoti Meta përdori disa fjalë që realisht përdoren në një jargon jo le të themi në një jargon të rrugës gati, duke ju referuar në derit të një personi kryesisht femrave. Unë po i bie rrotull për mos e thën fjalën, por praktikisht ai nuk e përmend zonën Kryemadhi me emër, por duket që pikërisht mbrojtja që zonën Kryemadhi dhe distancimi që ajo bëri ndaj Metës, sa i përket sulmeve ndaj SPAK-ut, nuk e ka pëlqyer zotit Meta, dhe kjo më sa duket e ka çuar atë që të përdor një fjalë mjaft të rënd, duke pasur parasysh që janë apo jo bashk më në marrëdhënie bashkëshortore zoti Meta me zonën Kryemadhi, kjo mbetet një çështje e tyre, por zonja Kryemadhi mbetet nëna e fëmijëve të Ilir Metës. Dhe kur dëgjon një njerëz që përdor fjalë të tilla që prekin direkt nderin e një gruaje, dhe sidomos kur kjo grua në fjalë është nëna e fëmijëve, tu është mjaft dramatike. Thash këtu fatkesisht kalon aspektin politik dhe prek jetët private të personave të caktuar, dhe është e vështirë realisht, nuk di se çfarë të komentosh, çfarë mund të thuash më tepër, sepse ne të gjithë jemi fëmijë të disa prindërve dhe askujt prej ne nuk do të pëlqente të dëgjonte prindrit tanë ti referoheshin me terma të tillë njëri tjetrit. Kështu që ndaj edhe unë do dalesha në këtu. Dakor. Një pyetje të fundit, një informacion në fakt, një reagim ekskluziv për A2CNN përmes kolegut Arvin Koçi. I është drejtuar ambasadës amerikane në vendin ton. A keni ndonjë koment në lidhje me vendimin e fundit të gjykatës së apelit që riktheu vulën tek Partia Demokratike e Rithemelimit të drejtuar nga Sali Berisha? A do të ndryshojë qëndrimi SBA-s ndaj Partisë Demokratike? A e konsideron SBA Partinë Demokratike partner apo bashkëbisedues, duke ditur qëndrimin e deritanishëm ndaj kryetarit të saj? Dhe përgjigja për A2CNN nga ambasada amerikane. Pozicioni ju në lidhje me individet e shpallur në ngrata mbetet i pandryshuar, saktëson ambasada. Ne nuk angazhohemi me personat të shpallur si pas autoritetit të sankcioneve të SBA-s dhe të gjithë duhet të shqyrtojnë me kujdes se si punojnë me individ të shpallur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Angazhimet tona me aktorët politik do të mbështeten fort tek përkushtimi që ndajmë dhe të ardhmes euroatlantike të Shqipërisë, përfshir sundimin e ligjit dhe luftën kundër korrupsionit. Siç ka vërejtur presidenti Biden në mënyrë të përsëritur, lufta kundër korrupsionit është një çështje e sigurisë kombëtare e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Qëndrimi për zotin Berisha me apo pa vul nuk ndryshon, mbetet për Shtetet e Bashkuara një person non grata. Por nuk prisim të ndryshonte. Kështu që në këtë sens nuk besoj se ka, le të themi, një element të ri nga përgjigja që një zëdhënës i ambasadës amerikane ka dhënë për A2CNN kur është pyetur ti pyetjet i lexove. Kështu që në këtë sens Shtetet e Bashkuara të Amerikës, profesorët e saj jo vetëm në Tiranë e kanë bërë të qartë që nuk ndryshon qëndrimi sa i përket personave të shpallur non grata, nuk ndryshon qëndrimi sa i përket Sali Berishës, por çfarë lexoj unë në nën tekst në një farë mënyre është fjala të paktën ambasada do të shikojë se sa në gjendje do të jenë këta persona të tjerë që janë pjesë e Partisë Demokratike dhe janë pjesë e këtij leadershipi, sa do të jenë në gjendje ta bindin personin non grata, krye personin non grata, sepse janë disa
që të bëj një hap pas apo një hap anash nëse do, të hap krahun, nëse mund ta quajmë kështu, dhe mos jetë më frontman, mos jetë më aktori. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kërkojnë nga opozita jon, kanë mbështyen një njerëz me të cilin të bisedojnë, një njerëz që mos jetë non grata, të mos i vër ata në siklet, të mos i turpëroj ata në momentin që do të ulen dhe të bisedojnë me të, publikisht apo privatisht, dhe në këtë sens mbetet në zgjuarsinë e Sali Berishës të caktoj, ne kemi diskutuar disa herë bashkë një opcion të tillë, mbetet në zgjuarsinë e Sali Berishës të caktoj një njerëz që të jetë, le të themi, vitrina e Partisë Demokratike, të jetë personi që mban kontaktet, jo vetëm me ndërkombëtarët, por të jetë frontmeni i rol që deri tani e ka luajtur Gazmend Bardhi. Mund të jetë dhe në vijim Gazmend Bardhi, mund të jetë dikush tjetër, emri përveçëm kam përshtypjen që për ambasadën në këtë sens nuk ka rëndësi. Ata nuk duan që ose praktikisht çfarë paralajmërojnë me njoftimin e sotëm dhe përgjigjen e sotme që kanë dhënë për Adysinën. Nëse Sali Berisha do të vijojë të jetë lideri zyrtar i Partisë Demokratike, ata nuk do të kenë kontakte me liderin zyrtar Partisë Demokratike. Mund të kenë, siç dhe kanë pasur gjatë kësaj periudhe, me persona të ndryshëm brenda Partisë Demokratike, sepse i kanë pasur dhe ky është një realitet që nuk mohohet, por nëse opozita, demokratët vetë do dëshironin që të shikonin që lideri i partisë së tyre pritet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, komunikon me zyrtarët me të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, atëherë këta njerëz që kanë leadershipin e Partisë Demokratike, janë pjesë e strukturave, do duhet krijojnë një presion të brendshëm që dhe njeriu, lideri zyrtar i Partisë Demokratike, mos jetë dikush i shpallur non grata. Dhe kam përshtypjen që jo vetëm për Sali Berishën, por kjo është një mesazh dhe për opsionin Argita Maltezi, kryetare, sepse gjithashtu duhet ta rikujtojmë dhe zonja Maltezi, si e bija e Berishës është non grata. E sankcionuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ata kur thonë nuk të rriqemi, nuk të rriqen, e kanë seriozisht e përsërisin gjithmonë dhe kanë përshtypjen që duhet të heqin dorë dhe demokratët nga shpresa se mos një ditë mund të ndryshojnë qasje. Kam përshtypjen që opsioni më i mirë dhe më i mundshëm për ta është një lider tjetër, një frontman tjetër. Dakor, Cindrit, faleminderit shumë për komentet dhe për analizën, shumë zhvillime brenda ditës.